Restorant Piceri Sofra me një meny të begatë vjen me një ambient të rehatshëm për të kaluar çaste të këndshme familjare. Restorant Sofra ju ofron donera me shije të paharrueshme për ju për çdo ditë, ndërsa nga ora 19 deri në ora 22 me çmim special prej vetëm 150 denarësh. I përgatitur me standarde të larta dhe shumë cilësore në një ambient shumë të pastër. Ejani dhe provoni shijen që do t'ju bëjë të ktheheni përgjithmonë. Gjithashtu restorant Piceri Sofra me një meny të begatë vjen me një ambient të rehatshëm për të kaluar çaste të këndshme familjare. Restorant Piceri Sofra e cila ndodhet në çarshinë e vjetër të qytetit te Berza, ju ofron një meny të gjerë me ushqime të shijshme, duke filluar nga sallatat e freskëta, llojet e mishit në zgarë, të shoqëruara me të gjitha llojet e pijeve. Sofra ju ofron edhe të gjitha llojet e picave të gatuara me mjeshtëri. Restorant Sofra, ju mirëpresim!